Ceremonia dhënies së titullit qytetar nderi i gazetarit dhe veprimtarit të njohur shqiptar amerikan Franz Krelit u zhvillua sot në mjediset e bashkisë Malci e Malle në qytetin e Koplikut. Publicist që me shkrimet e tij i ka bërë e i bën një hoqës shtetëskomtare shqiptare, duke qenë edhe një faktor shumë i rëndësishëm i komunitetit shqiptar në Amerikë. Si dhe për rolin e tij në lidhjet ndërkulturore me shqiptarëve e popujve kudo në përbot, duke forcuar vazhdimisht kontributin e tij atëtar në rëndësimin e treves tonë Malci e Malle e Meqenë. Kryetari i bashkisë Malci e Malle, Tonin Marina, i tha gjatë ceremonisë se vlerësimi për Franz Krelin si qytetar nderi është vazhdimi i përpjekjeve për të vlerësuar figurat më në zë të Malcisë. Qili bashkiak i Malcisë Malle, Franz Krelin, e shpalli qytetar nderit për kontributin e tij të çmuar, sidomos në proceset demokratike, që nga vetë pozicioni se ku punonte, mund të thëmë që zonë e Amerikës ishte shtytë si kryesor për ndryshimet që erdhen në 92-shin në Shqipëri. Duke falenderuar për vlerësimin e dhënë nga bashkia Malci e Malle, për nga e ka origjinën edhe familja ti, gazetari shqiptar amerikan Franz Krelli vlerësoi marrëdhëniet me Shqipërisë dhe Amerikës. Nga Amerika lart me kolegët e mi gjithmonë, jemi munduar të kontribuojmë për të njëjtat qëllime dhe ideale të shenjta kombëtare, për lirinë dhe demokracinë e këtij populli të lashtë të vuajtur për një shekuj, për Kosovën, por dhe për rivendosjen e miqësisë përhershme midis dy popujve tanë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kombit Shqiptar. Këto marrëdhënie janë të paprekshme dhe nuk janë pronë e asë ndonjë individi, asë partije, por janë marrëdhënie historike midis dy kombeve dhe popujve tanë. Ashtu duhet edhe të meten në të ardhmen. Gjatë gjithë veprimtarisë së tij në Amerikë, Franz Krelli e ka dëshmuar veten si mbrojtës i lirisë së fjalës dhe shtypit, i të drejtave të njeriut dhe si avokat i çështjes shqiptare. Për zërin e Amerikës nga Malcia Malle, Pëllumsulo.